Lidhja demokratike e Kosovës e konsideron si shqetësuese mos funksionalizimin e organit shqyrtus të prokurimit publik, autoritetit kosovar të konkurencës si dhe bordit pavarur të medias. Antari kryesisë LDK-s Shkëm Manaj ka thënë se në kohën kur Kosova po përballet me ngritje të çmimeve, mos funksionimi i bordeve përkatëse në agjencitë e pavarura ndikon që këto çmime të ngriten në kundërshtim me legjislacionin në fuqi. Lidhja demokratike e Kosovës ka kritikuar qeverin se po tenton t'i kap institucionet e pavarura kushtetuese duke mos i funksionalizuar ato. Shkëmb Manaj nga LDK tha se qeveria për afër një vit ka lënë jashtë funksionit institucionet të rëndësishme të pavarura si organi shqyrtues i prokurorimit publik, autoritetin kosovar të konkurencës si dhe bordin e ankesave në Komisionin e Pavarur të Medjave. Për të shprehur shqetësimin dhe qëndrimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, në lidhje me mos funksionalizimin e disa institucioneve dhe organeve të papopullore që kanë një rëndësi të veçantë dhe që mbetja e tyre jashtë funksioneve po e dëmton institucione tjera si komunat, institucionet qendrore, biznesët, mediat dhe qytetarët e Republikës së Kosovës. Si pas Manajt, vetëvendosje po dështon t'i funksionalizoj këto institucione për shkak të divergjensave brenda partis, duke tentuar të zgjedhin persona të afërt me pushtetin.